Ky 2000 euro. 2000 euro i bën që Mas pakti. Mas pakti. Edhe baki ma shumë, veç 2100 e shkes. Jo, orarin e kemi caktum. Sati tash e Ramazan deri në 8 flejmi. Mërë me një 200 copa janë veç dele, që një 600 copa sillen, me japia, me shpia, me kejt që i kena maru me qëtë biznes. Kejt me qëtë biznes. Me... Baki 200. Deri në 200 copë. Baki ma shumë, baki ma pak. Qa të pari t'i kona? Po, Rote jona, këty në herët e moqme. Ky biznes është i mirë, po në komunë përgjithësi do më shku më largu ky biznes, më shu. Me gjo ka fitim. Ka fitim. Ka fitim. Ai që e punon, që e don, se se don këtë punë, nuk mund me mojt. Nuk se mund me mojt. Kur të lindin këto, do të me nej qutë. Po, a? Ja, që do të me nej, natën shumica të erin, bo vakin dy ndrrime, bo me nej qutë. Tron ka lind. Belivonë, diku në ka lindi lopë. Do me rrit numrin, a? Me lopë, po, ma shumë po m'doket do më kop me lopë me dhanë më tërhek. Ma pak punë, a? Ma pak. Dhe jeni që në copa lopë. I muj mi mojtë. Edhe moshi, po me femna ka shumë. Këtu as mashit. Mo, shko këtu heq. Hik be, sa që era plep i vjen. Era plep. A ti koshi ku pe merr? Përshëndetje, jena në mahallën Jabuq të Livoqit të Epërm. Edhe kena ardhë me vizitu një prej fermerave, prej blektorëve ma të mëdhaj këtu. Zotrin Izmir Hajdini. Përshëndetje. Faleminderit. A je qysh je? Mirë atë. Moti mirë. Mirë, mirë se Ka erdh. nis me dal Po, dilli, mi qit pak gjon jashtë. Po, faleminderit. A je lodh tu i majt mrena? Jo, na nuk lodh me majt mrena se jena mësu. Jeni mësu. Jena mësu, na, se kemi të lenë, aty të lenë e kemi, se kemi të sotit. Edhe shumë mirë është të shku na bëjmë qëtë biznes, punojmë, nuk o keq. Sa vetë po punoni në këtë biznes? Po na, se tashim, po më reklamojnë se të kallzova tashim, se unë punoj vetë i shtati punoj këtë punë. Po dikush më ka thonë nëpërmes rrjetës që to që kanë qinë të programe, e punojnë edhe fëmija, po mu si mos të më punojnë edhe fëmija, unë s'e maj këtë biznes. S'e me marrë. Jo, se nuk e kam të sotit, unë. Unë e kam të moqme këto. Edhe vetë e kam rrit biznisin. Se e kam pa që po shko puna mirë, jem kap në që drejtim, me rini, me kejt vllaznijën punojmë qëtu. Bravo, ju koftë. Ndomas jemi me vllazni, po biznisin e kemi bashkë. Biznisin e keni bashkë. Bashkë e kemi. Pe doni tani Po, barabar, a? Barabar kemi. Unë jam damaqini tyne, unë i udhëheqi këto punë të biznisit, blerja, shitja, kejt me to punoj unë. Ti je domaqini edhe këta të ngojnë kur të puna te puna. Te puna, te puna. Unë jam shefi tyne, shefa janë kejt, po unë jam mbikëqyrësi tyne. Kështu, a po bëni naj orar, naj diçka sa mu çu, qyshte? Jo, orarin e kemi caktum. Sati tash e Ramazan deri në 8 flejmi. Pi 8 vja nismi në rishmi në mëngjes. Hajde, afromi i Hajde, qyrëmi. e mirë qesmi me hongër në mëngjes. Shka keni bot sot, dej tasht? Deri tashin, një tur ka shku në fush, dhentë dhe dhitë. Po? Ato shka janë pa pjell, i ka çu vllavi në mal. Këto të pjelltat, që ka, po më vje keq se të lindjen, se do të pisoj pjelltat që Hesh më lindje. stanin. Edhe nështë që to e bën lindje jo të pjellme. Hesh më stanin. Edhe janë mrena. Qëto, a? Qëto, do, gjysa janë poshtë. Hajde, Edhe i këshyrmi. E këshyrmi. Edhe tani, po ma pas kam qilmi, qilma qëto. Se jo, nuk kam mrena, po me se në gjitha që ato. Se jo jam, jo, po s'ka që e fort Po, atje. po. Edhe... Va, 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 Po bismillah. pak nxehtë e kemi këtu. Nxehtë, nxehtë, që Po. qërë që nxehtë. Se kjo është i këshyrë bashkë, djali është... Ajde, urno. Sa copa i ki qëto? Veç jam qeli që të derën, se bepi mos na dolin. Se i kam derën pinatin, tash i mësu me dalë tu. Qëto sa kanë Po, linda? Po qëto që i kanë lind janë qëto, një dorë. Ka sa vjeti, ka sa muja, javi kanë Ja, bo qëto. ka 2 muj, ka 3 muj, ka 1 muj, ka 2 javë, 1 javë, më varet si duhet me tura, me trush janë. Edhe qëto janë çka ka veç, po boni pak po Hesh më dyti, stanin, pa gajle. po na me qëtë biznis mirë. Që kjo e zeza? Ky ka lind që ofër 2 muaj, as 2 muaj, si ka 1 muaj e diçka. Pse i zi ky? Ka dalë se raca është asisoj bardhëzi. Po, a? Ka tërli race këtu. Sa copa i ki dele këtu? Qëtu a? Vallaj, qëtu janë për mi, mërmenja një 200 copa janë veç dele. Sa? 200 që du me 200. konë. Po mërmenja, tash nuk pe di sigurt. Po. Po, e tani, veç i E komplet sa i ki? komplet, unë e që di, Që një 600 copa sillen, marrë mendja, në mendimin tem, se s'e kom numrin e S'e keni sakt, po, s'e keni të njeme. Njeme. E kur i marrmi numrat, atëherë e dimi. Edhe, si thash unë me qëto jetoj, me japia, me shpia, me kejt që i kena maru, me qëtë biznes. Kejt me qëtë biznes. Me sa ja keni nis? A, unë e këm bas, që në luftën, kur më ka zonë luftën, unë qëto kom qenë gjatë luftës, kur ka edhe me 200 copa dhen, edhe s'e di sa i kom pas kingja, jem të rejkë që tuj të përpjetë, që të farë drejtimi, po, në luftë. Në luftë. Edhe kena shku një farë fshati që kanë komishti, thojmë, edhe aty kom nejtën 3 muj dit, qaj llavi që shkoj të poshtë. Po. 3 muj dit ka nejt me dhen, edhe i kom pas dhi, nuk po muj me ditë sigurt sa veç një 80, 99 copa, edhe 42 copa lupi kom pas atëherë lup. 42 copa lup të që kjo shtalla i kom parçu, i kom lonë. I ke lonë? I kom lonë, i kom qitë poshtë. I lumi Allah, gjysën i kom gjetë, a gjysa kanë hecë. Kanë hecë, Po, për 15 copa, 16, nuk janë kthy mo. Edhe i kom pas dhe copa bullica, një tri bullica i kom gjetë, Po, gjinja kam pshtu shyqyr zotit. A i la zgjidh, a i la lidh? Ja, kejt zgjidh i kom pshtu që të vetë i kom zgjidh, une. Edhe kanë hecë gjoja vetë, ka kanë desht, lopët. A dhent i kina rujt, a dhiti e kom dhonë njonit miru, nëse kthehemi, thash gjallë, dhiti marrë e bojnë një farë llogari edhe i, i ndojnë për gjysë. A u ktheve? Po, u ktheve. A i ndot? I ndomë, i kena do qysh na qysh si ka konvenu atina, ashtu ja kom dhonë. Mirë, ja Mos besosh, mund me shku ja, me po, po besoj se për që ato tash u rrit numri. E, po, unë, se mi pas hin hak ja, i zvoglu. Unë i thash, çka dush merr? Bele, dhit që kena pas, po tha 2 dhi mi len, thash, 2 dhi, 2 dhi. Edhe, ja kom lonë 2 dhi, edhe edhe t'i ka marrë krejt, unë dhit i kom marrë në qatë vit, po i lumi Allah, gjinja s'më ka prek. Afromi pak atë po, Edhe gjinja, Kam pshtuën, në Gjilan kom nejtë 3 muj ditë familja, nga vran, dhe o konë mirë, nuk o konë keq, kena kalu mirë. Mirë tani mos i pshtum këthym të mas mbrapa, edhe kena fillu që thash me 200 copa, tash që tu. 600? Po, mua kom pas nashta numër edhe ma të madh, po kom shitë. Qysh po funksiononi ju me dele, apo funksiononi me qumsht ma shumë, A me kingja për bajrame për... Ja, na me kingja ma shumë. Ma shumë, me qumsht... Me dhanë kështu nuk shes unë. Nuk shet o. Veç për bajram shes çka i, i klasifikoj. Që kjo dash, a? Po, po. Që kjo dash ku po, të rritët. E me emën zotit me bajram që kjo bohen, marrë me, me, me të tre muj ditë. Që kjo për bajram sa mun mu shi që kjo? Po ja shkon 200, ja 170, a 220, a qysh varet qysh o çmimi. Varet qysh bën kila. Qysh po kila çmimi. Edhe kalon puna tani. Deri sa po mrrini mi shit? Po shkojmë na qysh të jenë, qysh ta shitja, të mund me kon 200, mund kon 250. Po jo me copë, po thon, deri sa numër, deri sa copë. Po deri dy baki 200. Deri 200 copë. Baki ma shumë, baki ma pak. Qa të pari dikon, a? Po, tash nuk e dimi bash, cak sa shkon. Tash nuk di sa është populli i, I jum. interesum. Po, i faleminderit, sa pet pi Zotit mirë. Se unë na me qëtë biznes mirë, mirë, se nuk o keq. Që kjo a mon më najmë shumë e kry që kjo? Jo, nuk është. Edhe pak sa të rritët, ja, se s'na lera. Ja, nuk na ngucin ta. Këta janë të meçëm. Po thu janë të meçëm, a? Të meçëm, ma të meçëm, shumë të mirë. Kjo është, që në dhati kom kësi rruze, mirinka janë, dhati... Çfarë lloj janë? Kjo rruze është bashkë, rase jona, që në herët e moqme. Dele rude, a? Rude. Po. E qëto të zezat? Të bardhë zi kanë dalë se e kom pas dashin, tani kom qef pak, që mi ndryshu pak. A dashi u konë ma i zi, a? Po, bardhë zi, po. Bardhë zi. Po. U po, a i lëshojmë? A ja u qelmi dhe Ja, s'guxojmë. A s'pi qelmi, a s'pi lëshon sot a? Ja, du mi do, se du me ardhë vetë atë. Qysh i don? Se kingjat du mi nalë. A kingjat nuk i lë me dalë, a? Ja, s'i lë në fushë. Sa alo si kom lshu këto kingjat fushë, s'i lëshoj. Edhe sa i bon këta për me dalë në fushë? Këta mi lshu që të mujnë dashi, nuk i lëshoj se nxehet pak koha, se pak o ftoft, edhe tani i lëshoj unë. Me 21 marrë menja që fillojnë ta me hecë. Me 21 mart, shkojnë fushë. Edhe nuk o keq. Që të thash ti djali mirë. Ky biznes është i mirë, po në komunë përgjithësi do më shku mu largu ky biznes, mu shu. Pse bre? Bash që tash sa po shoh i ka hy vlera. I ka hy shumë mirë, i ka hy, po nuk është nuk gjinët punëtor, s'ka gjinë. Punëtor s'ka, a? Ja, s'ka. Mos me pas familjen që Ja, s'un bëjmë, s'un bëjmë kur. Punëtor probleme gjeta. Që punëtor që po këshyri me shku jashtë, edhe kësa që edhe rinia po këshyri me ikë jashtë. A unë e kom pohajnë këtyne, me qëtë biznes kom punu për fillim, për thmirë. Para bë do kohë nuk ka pas fitim të mirë, po... Po si e dorëzu? A, pe kina jetu, nuk ko, që kur një numër i madh, kam harxhime, nuk është edhe pa harxhime, po se edhe punoj tokë shumë, ja bëj ushqimin vetë, ta gjijën vetë, me bles shumë bje heq. S'bje me bleja? Jo, pak në është blej, po shumë pak në herë, varet për verës, qysh në merë koha. A ka në ikon në këtë territor me qësi numrit madhë si ti? Në komunë Gjilanit është edhe një, për Gjilan. Edhe... Tjerët janë veç ma pak, Ma pak, po. Për komunë Gjilanit jam unë edhe një shoq që është në Gjilan. Në Gjilan qytet, a? Po, po jashtë qytetit është. Edhe ka me kështu, po, te, për te komunë Gjilanit te, pak ka me këtë biznes. Nuk ka shumë, ko me 50, 40, kështu, me 60, 70, copas. Nuk besoj që i më rrinë dikush. Hajde, hajde shkojmë pak edhe ka lopë. Po, më shkojmë. Edhe ka dhit. Ja, dhiti kum shu. Dhiti ke lëshua. Sot s'un t'i keni pa, thuja. Ja, së kanë hez fushat ato, valla. Se nuk guxojmë i mojtë ma shumë se ato janë ndishme se janë pa pjellë hala. Se dhite nuk pjellë edhe shtu ditë. Në lindje se po më shko goja. O, më e, edhe, nuk, edhe pak ditë nuk gjejnë ata edhe, se bepi me dhanë e kry punën, tani filloj me dhi me punu. E që kjo? O, barsa? Jo, kanë, këto kanë lindë kejt. Qëto kejt kanë lindë? Kejt janë të lindë këto. As një që është pa lindë këto, që pishe. Po, këto aku marru si vjetë për veç sa për kosisht, se s'kisha ku mi po, po, Lele, po, po, po. që po të nështë po gjytë. Jo, se s'të gajle. Si vjetë e kom drejt që to, pak e shumë për dhanë e kom drejt se me druna që shtu, me s'me pas harxhime shumë. Hajde shkojmë. Se komuna e fort, të këta të komunës mu fort, nuk më nimojnë fort. S'po të nimojnë ty, ja, pse be s'po të nimojnë komuna? Se ti që jam i fort, po këta se di. Po thu thojnë i fort ky. I fort ke i blen vetë. Hej, hej. Son zorge. Edhe, kom pasën për Gjilani që ka marrë mjete, as një mjetë s'ma kanë dhënë. Kurrë hiç, për çfarë arsye s'e di. A po aplikon atë? Po i kom qitë veç që vjetë që kjo vetëvendosje që ka konë Gjilan, nuk e kom qitë, se vjetë për vjetë i kom qitë të mjetë në Gjilan që ka jopin, nuk di për shka. As vetë se di. Si vjetë s'ka apliku e që? Jo, U lodhe, a? U lodhe. Vëlloj me vene ki. Që, i thejsha, i thejsha dove, pse bes po mi jepnin, si ke plotësu kushtet, a u kry pra. E di isha unë e ketë për shka si plotësoj kushtet. A dallojnë ai sen në qumsht ose në mish po, që të zezat? Jo, nuk dallojnë, por kjo diçka e ka tregin ma dop i zivi. E ka tregin ma dop, Po, se dikush thojnë mish jo pak ma i vrok, po nuk ka dallim kur që unë nuk e kam atë për problemi se kom shitje kom nuk o keq. Hajde shkojmë. Se ka do mishtore do sene që jam interesum, shtu ka pak. E kom kejt vetë. Teknikën e ki, e ki ble kejt vetë, Kejt vetë, me buxhet emin. Edhe që ato e pas ke shok në këtë vend, a? Po e kom edhe ato kushi, e kom bashkë ngotë. Që ato i ka pak, bon me njëzu ato. Tonin e kemi. Vllazni na kemi një familje jemi këtu. S'ka të përzime, asnjë. Edhe që të thashën, traktorat i kom bo, me mjell i kom krejt, me qitë plehni i kom krejt, krejt me buxhet me shnu në gjove. Alloj, bravo i koftë, a? Faleminderit, Kejt familja po punoni që të po, rahat? Po, kejt familja, ato, na kejt familja do, burra se për gra, Po, burra, ka po. maru e punë tash, është problemi të veç të burrat jemi tash. E që tu i pas ke dhe do, a? Po i kom do që është kam pjellë janë binoke shumica. Binoke? Po, ka dy kingjë e ka, i kom do mos, ketë veç që i kom do në vesh pak do vim pi poshtit, se këtu nuk guxojmë me do. Hajde, u Se këtu më dalin për pjetë tani s'guxojmë me çel derë. S'guxojmë me çel, hajde Edhe shoh. që thashën, edhe me shtu ja pija, me shtu kejt, me shtu gjo, me gjo ka fitim. Ka fitim. Ka fitim. Ai që e punon, që e don. Se se don këtë punë. Nuk mund me mojt. Nuk Se mund po, me mojt. Gjatë Po. kohës janarit edhe shkurtit që është, kur të lindin këto, duhet me nej qutë. Po, a? Ja, që duhet me nej, natën shumica deri po ma kinë dy ndrrime, po është me nej qutë. Mi rujt, a? Mi këshyrë, se nuk, nuk mund me fitu. Se hesin këta. Fishllojnë. Se është koha ftohtë, është bëha ki bën dy king gjajlin, njoni të njoni sa do, nëse as do të me nejt me këshyrë. Non stop me këtu. Kjo do në punë kjo. Po, po gjithë shka do në punë. Të e kom drejq vetë me po gjithë tajmë sa kom pos mundësi. A kallë drita që të? Po mërë që Të i kom se në binake shumica. Këto de, delet janë binakja? I po të dhanë që i kam kingja ka dy. A kingja që i kanë ka dy, a? Që të i nejtë i kom do. Të i kom do shumica vinë do këtu, do dolin atoma. Në të një dy pjesë i kom dhanë edhe kjo pjesë edhe ajo pjesë. Edhe ajo atje ku kem, a? Edhe në atoma. Edhe një e ki me, me dele, a? Ja, tash nuk kom, jenë shumë mal ato. Edhe që ajo pjesë në atoma është me dhanë. I ke lëshu në mal, a? Po, në fushë janë. Një 300 copa ku kanë edhe në fushë, a që kë ku ka fjetë. Kjo, kjo dy... Hajde të këshirëm që të. Sa i ka kë? Dje! Dje ka linë që kjo, a? Binak është, a? Po, dy. Ku e ki binakin ti? Që atë jem dikon në qëtu i të A? E dy copa i të. Dy Po, a? kingjat, po, dy vetë. I but, i mirë. Po, të mirë, janë të vogël janë për rritën. Rritët ka dal ka dal, Po, po, inshallah. mes mi nejtë, gati nuk rritën. A po pen? A? A po pen heq? Po, mëre, ky vetë pen, po ka flejt, pushu shumë kun. Po, a? Ky ka pas kohën me pushu. A hecin këta me njëherë? A, Si të lindin? Po, Si të lindin hecin? ja, pak duhet me nejtë e që shtrëngohet, edhe ja pak thomën, edhe ky fillon hes. Mas nënës vetë. E nëna nuk e len këto. Nëna vetë e, e ma nga të vetin. Ku e ka nonën? Po, e po të gjysha e i kanë Ku me gjetë nënës? Po, ato të ranun kejtë. Hajde dalim. Ja, ato, ato veç do me qita derën a qënet. Hajde shkojmë. Edhe Vallai, te, te pjesa unë tjetër. ti- Që ky çfarë është? Kjo Rakovica 65. Rakovic 65. Po, A ky Ferguson? Fergusona 2, edhe ai Rakovica 60 që që atje. Edhe një e kom qanina është, dy presa i kom. 5 5 traktora, Po. 85 funksional, a? Kejnë punë janë. Mjetet janë si t'janë gjithë maqinat, mo gjithë verën si noli. Kjo është për kolica shka që splin, edhe është Kto tërpikse. për ushqimin që ja bëni, Po. a? Për kol- Qëto ma ka thonë komuna Gilonit për i kejtë që ku morë, që të pa stërpikse. Pikejt, pikejt saj pasuni, a? Qëto që e kom për komunës Gilonit. Shqyqoj aty, një stërpikse, 300 euro. 300 euro. Qerat kejtë i kom të mija që i kom bo. Allah bravo i koftë. A që atje i kishe të lopë? Po, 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 i kom- ka mas kom lopën. Allah, Kom shumë, po, ai. Po, gjo kom sa dushën, po, Gjens po ka. gjenë s'ka. Gjens Ja, ka. gjenë s'ka, gjinja kanë ikë. Gjinja, ku janë Se gjinja? që edhe herë po ikim, valloj. Se i kom të mështjera, se i kom blonë për mirë shumë në fushë. Hoj, ta janë shumë të mirë. Se i kom blonë për... Këta qa janë? Ta janë, Bika, a? ja, veç që kjo është në moshkë, të janë femna kom i lonë për miruj, po i kom shtu se pe mu mësu pak, si vjetë kom i shumë në fushë. Në fush mi lëshu, Po. a? I kom qitë jashtë. Se pe këtu javë që si lozhen, këto rrinë ujin i kanë. Këto mi rujt, a? Po, mirujt i kam. 3 dhe 3, 6 topa janë. Po, ajde, ja, vas muj me mu, thoj. Esh më sëngut. Qu, prom ka linë kjo, ajde. Që kjo ka lind proma, a? Ajde, qu, hej, qu. Ja, s'kutoj, ja, muj me ka përcy, ka përcy. Se s'po kutoj, mos ta nguse se gjina. Po na sill më Ja, re. ja, heq, që tu i kom vjetët e Po bukur. thua? Qe ku Qe viqet e bukur. Që, a mund me dole, ja? Del, del. Po, ku, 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 me që rujtë po shkel. Qëta janë, a? Po, që ta të vëstrit. Cilli ka lind prom? Prom, me qaj fundit. Qa i fundit është Qaj prom ka lind, e prom që ta ka lind. tjerët? Këta para tri dite qëta, që këm ka pjetë më herët, ka lind më herët, a që kë, këta dy copat janë 4 ditë, 5 më duke që, a që kë më herët po. Që kjo i malli sa i ka po? Ja, kë gati ka 7 muj, valla, kë malli. 7 muj, a? A 7 3, qaj më prom ka lind, Këta tre janë, këta dy para një jave, edhe që ky kam më herët. Që ky gati një muj e ka. E që ty në ju thojnë vjeta, Vjeta, viqa. që ky u bo për mu shita, A, ky po, ka, e kam rri. Me hec. e kam rri me kur po, po hec ky? Ja, një herë. Apo dihet? Ja, një herë, ja. S'po dihet, a? Ja, jo, se kom për me shit. Po, a? Se shitet po, po s'jam, e kom lonë për me rujt. Të të rrema vonë. E tash i, këto kanë linë që e promë, që ta dy kanë linë mrena jove, më duket të dy bashkë, e që ky kanë linë më mos. Një muj e ka tash gati. Një muj, a, ky ku ka rri. Edhe këtë janë gati pa brina kanë me dalë. Shyta. Pa brina, a? Po, Këta po. janë mashi, Ja, femna krejt, veç aj moshkullë, ratë. dhe qaj ratë mashkull, Tri a? e femna jam qaj moshkull. Prom ka linë. Bëli vonë dikuna ka linë di lopë. A, A, u këtë shiru beke që kam për lopë, Që ky, që të, po për lopë. veç që kjo be këtu, a? Po veç kjo, quve. Po, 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 po. Valla i madh ku ka, a? I mirë, për lopë të e kam, tani më vjerë ani me shit me lonë këto. A, tani këtë e shet, këtë e le, a, Po, i po, ndron që shtë. Po, lo, që shtë. Edhe për lopë, pa të... Cilla, Fal. cilla Që kjo- ma, Që ma, kjo ka linë, që kjo ka viqë. cilla është ma, ma e mira këtu pilotëve? Kejt janë të Çfarë mira. lloji ki? Ke që më bardhë kuq. Po të një lopë e kam. Unë kam në fushë shaj, si lopë mranda. E tash këto kejt i ki për mi shit, a? Ja, A i mon për mi shumu e mi shit, ja, veç i klasifikoj i ma të vjetrat, i heki, a këto të rejat jo, i mon. i mor. Këtyve tomni Me- si o me- përdor? Ja, po, për veti po. Për veti. I mjeli një katër copa. Se i kam maqinën, po kur për verë i vjel. Kam maqinën. Edhe, edhe po të ka tash i me lopë jam të këshyrë më rrit numri alo ma shumë, se lopë që kam dhe në ena, kam do vështira të vogla. Halo do me rrit numrin, a? Me lopë po. Te i sa po menon me shku? Vëllai nuk di, ma shumë po m'doket më kop me lopë me dhanë më tërhek, Po, a? Ma pak punë, a? më pak. Me kon si të muj me si të hek na për dhanë bëha ki të një si copa kësi. Dhe i 100 copa lo. I muj mi majtë, Që kë sa mi bo mu shit që kë ky biki? 2000 euro. 2000 Mas euro i pak- bën që Mas ky, a? pakti. Mas pakti. Edhe bëha ki ma shumë veç 2100 e shkel. Sot e shkel. Puna, Hey, hey. puna e mishit, a? Po, mish, shumë i mirë është. Shumë i, i mirë, ku ka i madh. Ja, i mirë është shumë. Kvalitet është. Edhe këto e ki tondin, Ja, po, po, që u, u, po, u lind u rrit po, që tu, Sikur sta vjetës. sikur këta. Po, që ta që ky damazak, kejt. Dhe një e kum pos, pa tjetër e kum hjek, se veni po më vynë ka njerë që të loptë. Ta kam pas vjetë atë frej kam pjellë dhe kam, që, ka, që e ka lind, që to që të viqin e ko, edhe një manel kjo që ka lind, kështu i kam kejt. Po këto ma të vogla kanë metë, së dyja. Me i me në treg të lopëve, a? Po. Treg ma i mirë, Ma mirë me lopë është. Ma pak punë. ma pak punë. Me dhanë po, po ka shumë punë. Hargjime ma të moja. Po, a? Shumë, se jo pak po shumë. Me lopë tash që qesmi, mos i këshymi të në kështu. Ujin e kanë, Edhe ditën e mirë. se shkon ka dush. Ja, shkon knoq. Po, dhe. A, me dhanë. Ja, A pe dojnë fam, e, fëmija në këtë punë? Kjo i lënoj më rështë gjë. Po me s'me djeshtë unë s'më punoj mo. S- S'ka e, mosha është të zbdan. Unë e punoj, po unë mos... Po qika ta po vinë. Ja, A, pe, a e dojnë nusët? Ja, si ka të dojnë. Po thua, Ja. Nuk- probleme gjetë nusët dikush që mirët me këtë punë. Ja, jo, gjojnë dikush, edhe gjojnë apet, po... Po ma, ma, ma problem. Jo po vjera, jo s'po vjera. Po ti, pa i vje era, po pi qytyne është të hongër ajo. Po dhe pishtyne, pishtyne u boj shtëpia. Po, Tomli në ka e merë ajo. Ja, s'ko ka Kosi ka e merë. Shiknej. Po gjaj- Që saj po do i kanë mi pëlcit, a. Ja, po dhe, ka linë, ju kanë oj pak. Po. Ju kanë oj gjithë. E se ngu të afron. Qa jo ka linda? Po që ajo. Prom ka linë. Ka në ora 12. Edhe s'pe ngu të afron. Nesh me sëngot. Ka hu vëlleti, më ka lonë mongash mu. A unë ku mund t'i lonë, s'ki më shumë se unë. Është çka thash një, është edhe unë dy. Vesh me mesh. Unë me mish, unë ma shumë me vjetë, vëlla. Sa edhe qumshti ti ka hyp këgja. Po, mirë është. Mirë Nuk- është shumë Po, shtitu nuk o pak. keq, nuk o keq. Se një farë fitimi i vogël del. Nuk është. Na të falenderojmë shumë. Faleminderit. Që na ke E prit. që thashë se po ta ndërprej pak. Heq pagojle. Vjetë e kom drejt që një jem poshtë, e kom që jo që aty. Edhe këtë me qëto gjuhë, në rrugë tjetër s'kom. Që shpije, sa po, shpije? Edhe i bëllë mo më ka dollë, 12 me 18 metra gatë, 5 dhoma i ka nalë, 2 poshtë. Një salon të madhë, 52.000 euro i kum shti. Vetë në rëmloj. Ti një shpi, edhe vllaznia? Vllaznia e kum rregullu. Edhe, edhe vllaznia i kanë rregullu shpia. Po aty një e kum kry, veç për vetje kam. Se aty një e kum bitis. Edhe për vetje s'kum desht e i tash. Se mos më thonë vllaznia, po këshirë për vetje. Po këshirë për vetje do ma qinë. Ja, unë s'muj ashtu njëherë. Bravo i kum kry atyne, tash për veti. Po një ditë po më thojnë, tha, ti pe marrë më të mirë, po tash më takon, se ma, për ma se kum drejt. Ma e re është. Ma e re është. Ma e re, ma, e re ma e frekshme. Ma e frekshme. Po, edhe thash, e krymi. Edhe që të bëllojnë me qëtë punë. Po, nuk është, unë me, tash për të kallzu. Me rëndësi pja vlen. Kur më mirë së kun. Mas pari është njëtë, Tani punë edhe pa punë nuk ka. Si shkove në Gjermani, shkove në Zvicër, kemi punu. Edhe çohen 5, na mu çu 5, s'di ku shkojmë. Po thua. Po mi kejt. Po na si hapim zë në rëndësi fort asaj punës, se na i sa të kem punë e krym punën, e mërrim se dita gato sa dush. Edhe krym punën sa. Çka ju thu këtyne që A, çka më ju thonë këtyne trive? S'mirren me bujqësinë. Jo. Që e shohin keq. E, e, këta po, që ta po na bijmë shumë poshtë neve. Po thua. Po valla. Se? Se po na thonë shumë bujqësia po jet nuk e dojnë këtë barlamije, se bujqësia, po pa bujqësi shteti nuk mahet. Pa e pas bujqësien edhe Edhe Zvicra bjen. Edhe krejt ku, po krejt shtetet. A ke po të një shkon në shtet Zvicër, e ki po femnat punojnë me gjo. Te na s'un e shteti femnën me punu te lopa. Po thu. Jo, more çfarë s'un ja vesh çizmet. S'un ja vesh. Ja, shko ti në Zvicër, se unë e, e kam gjenë edhe në Zvicër që shkojnë, po nuk i, nuk mund pa e punu, nuk ta le bujqësinë, ajo krejt me femna se punojnë në Zvicër e lopët. Edhe moshkuj, po me femna ka shumë. Këtu as mashit. Mo, shko këtu heq. Mi thonë, hajde punon diçka, thu, hik, be, sa që era plepi vjen. Era plep. A ti koshi ku pe merr? Tomli ku pe merr? Si mos ta punoj unë, si mos ta punon ai ti ku ku ka me jetu? Qysh po do me punu ky popull? Kthillën dikur, besoj. Kthillën dikur. Po jo, nuk mundë se vonë, nuk ka vonë kurrë, po është vshtirë me bo tani, me hik kësaj punës. Me fillua, bede. Se ka gjenë që kanë hinë këtë biznes, po kanë e kanë ndërpre, nuk kanë mujtë me dalë. Falimentimin e ka bo shumë shpejt. Po do, që s'ka mujtë që kjo punë do në punë, do të me ditë. Jo, veç me hi. Ja, po ti pare ki sot hin sa dush me maru, po s'mund me rregullu, me majtë këtë biznes, si mos dish. Çka duhet me ditë? Duhet me ditë se për shembull unë po se çka po do, çka po do me hongër, çka po do me majt, sa po shitet, sa po blehet. Krejt shkojnë qaty. Nuk o lehtë me konë domaçen, a? Si jo, po duhet me ditë se shumë shpejt e hu mollin. Ja, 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 shumë është. Faleminderit shumë. Gjithmonë. Inshallah për të mirë. Inshallah jemi shnosh. Inshallah jemi shnosh.